dhe për gjatë ditës sot me duket se uh, raporti euro lek ka ndryshuar minimalisht pas luatjeve të mdha për gjatë dyjave të fundit, ku nga rrët 105 apo 106 lek që ku euro, ka zbritur intervalin nga 103 dhe 104 lek dhe duket se moneda europiane ka gjetur një stabilitet të ri prang të në këtyre niveleve dhe oferta në ekonomin ton për monedën euro vion të jetë nivele të për të larta, pa se sezoni turistik ka mbaruar të shma. Ndërkone, curin e dolarit amerikan, vjetër një dobësimi lekt i monedës gjelbërt për shka këtë zhvërësimi dolari në nivelin më të ullët në thuaj se dy muaj e gjysëm në tregje në rëkomtare. Filimisht, në këmbime dolarit me leku në vjetre një rënje me 0.32% për monedë amerikane, e cila kuotohet në 94.61 lek në dërca euro ka nërshuar shumë pak në rënjën vetëm 0.04%, kuotohet në 103.28 lek, me satarisht poundi britanik, ka mëmbur 0.3% të vlerës në sesionin e sotëm, dhe, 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 dhe kuotohet në 117.91 lek franga dhe është në rënjën me 0.09%, dhe kuotohet në 107.04 lek dolari australianë, është rritur me 0.08%, dhe kuotohet në 61.82 lek në dërsa dolari kanades, ka mëmbur 0.32% të vlerës në raport me lekun unë kuotohet në 68%. 94 lek mesatarisht, nërko pritë shmërit janë që të pak të në raporti këmbimit euro lek përsa i përket të të brëndshme, do tjetë i stabilizuar edhe për faktin që e përmendëm edhe pak më parë uh, oferta për monedën europiane ishte në nivellit larta në nërko. Shumë afruar në ankande nga bankat ishte shumë afër kursit aktual të këmbimit që do thotë se pritet që luatje tjendë vogla edhe për gjatë thë pjesës mbetur të vitit 2023. E nërkohë përsa i bërgjede të suris monedave në tregje nërkomtare, në sesionën në e sotëm, vjetre se dolari po trektojnë në velin më të ullët në thuaj se dy muaj e gjysëm për balë shportës me gjash monedat kryesore nërkomtare. Investitorët në tre gjendër komtare vjojnë të vendosim baste se dolari amerikan do të dopsojt e të mtej madje bastet janë kundë rritjes normës bast në resit nga rezerva federale në shtetet e bashkuara dhe tashmë investitorët vlerësojnë mëte për shantë se logaritet në 30% që rezerva federale në shëba tullë normën bast interesit në muajnë mars të vitit 2024 por i jedhoj pavarësish një narrative të kujdeshme nga rezerva federale, i mesetorët mendojnë se cikli i politikës monetare shtërënguese tash më ka ardhur drejtë fundit. Dolar e Amerikan po qëndronë në rënje në sesionin e partë të kësa jave dhe po trektojnë në nivelin më të ullët në dy muaj e gjysëm, duke ziruar humbjet e jave skaluar pas i mesetorët po vendosin baste se rezerva federale do të ambyllë ciklin e rritjes interesave. Indeksi që mat e curin e dolarit Amerikan për balë me 6 monedat kryesore në rëkomtare, po që ndrojë në rreth 103.6, nivelli mi ullët që nga një shtatorit duke zeruar rumbjet për 2% javës kaluar. Në anën tjetër, euro është në gjitur në bi 1.09 dolar, ndërsa jeni është forcuar dhe në 128 në raport me monedhën e gjelbërt. Tregjet e kanë ulur rrezikun e rritjes së mëtejshme të normës nga Rezerva Federale pasi treguesit ekonomik në SHBA rezultuan më të dobët se sa pritej, veçanërisht pas një leximi të inflacionit që rezultoi në mbledhësim edhe tregjeve. Tashmë fokusi i si investitorëve do të përqendrohet tek koha se kur do të vijë ulja e parë e normave të interesit. Investitorët po vlerësojnë 30% mundësi që Rezerva Federale mund të fillojë leximin e politikës monetare në muajin mars të vitit të ardhshëm. Ndërko, proces verbal i takimit fundit të bankës qëndrojë amerikane mund të japë një panoram më të qartë në bi opinionet e politik borzve në lidhje me normat e interesit. Edhe pa britanik po i qëndrojë pra nivelit më të lartë në dy muajt e fundit për balë dolarit amerikanë. Ndër zhvillimet e tjera, Kina i lath pandryshuara normat e saj të kreditimit në përputhje me parashikimet e analistve pasi një juan mi dobet vazhdojt kufizon të letësimin e mëtejshëm monetarë. E ndërkoj investitorët, ditën në nësme do të presin raportin ose proces verbalin të akimit fundit të rezervës federale në lidhje me vendimarjen për të modënërshuar normat e nërezit, por investitorët janë të interesuar të mësojnë më tepër në lidhje me opinionet që antarë dhe kësaj banke, Politik bërësit Amerikan kanë përsa i përket normave të interesit. Kërë raport do të publikohet ditën në esërme dhe nëse do të këtë në një surpriz, mund të këtë ndikime edhe në tregun e monedave ndërkon në sesionin e sotëm edhe për e Europiane euro është në gjitur në mbi nivelin e 1.09 pik dolarve pasi një mbështetje e Euro e ka në gjitur nga një raport i agjensisë së vlerësimit kreditit mudis që ka i shikuar me perspektivë pozitive ekonomin italiane, ekonomin e tretë, më të madhe në Eurozone. Euro është rritur me 0,28% për balë dolari dhe këmbet me 1,09% 38 dolar edhe për euron, kjo është nivelli milart në thuaj se 3 muajt e fundit, nërko pound ka fituar 0.18% Në raport me dolarin një pound këmbehet me 1.2484 dolar në ndërkohët Franka Zizane është në rritje me 0.22%, këmbehet me 1.1313 dolar Amerikan. Për bal dolarit Amerikan, dolari Australian është rritur me 0.57% dhe kvotojë në 0.6525 dolar Amerikan në raport me monedën e gjelbërt. Dolari kanadez ka humbur 0.08% në vlerës, këmbejt me 0.72 të edhe një dolar kanadez, ndërsa... Përgjatë ditës sot me përre dhe përgjatë ditës sprendet javës kaluar, është vërre një vlerësimin ndjeshëm i jenit japones për balë dolarit Amerikan. Sot, moneta i gjelbërt ka rëndjeshëm ka umbër 0.82% vlerës në raport me jenin, është performansa me dobet krasuar me gjitha monetat e tjera dhe në këtë mënyrë, dolari ka zbritur nivelin e 128.4 jen mesatarisht nga rreth 152 jen, që kotoj javën e kaluar dhe që ishte niveli 1.000.000 në të pak të të një vit dhe shumë pra nivellit në të lartë në thuajse se tre dekadat e fundit përveç dolarit, edhe euro është requr, ka registruar një rënje në raport me jenë japonez, duke zbritur nga nivellet më të larta në të pak të në 15 vitet e fundit që registroj në sesionin e kaluar. Kjo ishte edhe ecuria e monedave në tregjë nërkomtare, do të shojmë tani ecurin e qmimeve të energjisë, ku si në tregun e brëndshëm të energjisë në bursën Alpex, gjithashtu edhe në tregjë nërkomtare, vjetre një stabilitet, por ka ndryshime përsa e përket qmimeve minimale ditore të energjisë.